Të nderuar të rishikues të dashur vëllezër dhe motra, më Krishtin ja ku jemi së bashku në emisionin e përjashëm Besimi Krishterë Ortodoks. Ne të Krishterë Ortodoks kemi filluar udhëtimin pendimtar të Krishën Vlla, një udhëtim i gjatë 40 ditorë që paraprinte javën e pësimeve të Krishtit dhe kemi arritur në të përmbushim javën e parë dhe në të dielën e parë të Krishëve, Kisha Ortodokse mblidhet përsëri dhe kjo quhet dhe diela e Ortodoksisë. Në këtë ditë kisha katholike apostolike ortodokse përkujton fundin e debatit në lidhje me nderimin e ikonave dhe rivendosin ose restauratën e tyre në kish. Historia e kish na thot se një sinod i mbajtur në vitin 753 në ndikimin e perandorit Konstantin, i cili ishte një ikonoklast që nuk i nderonte ikonave, nuk i nderonte ikonat, vendosi që nderimi i ikonave ishte një idhujtari. Pra, në këtë kohë, disa perandorë, si Konstantini, Leoni dhe tjerë, doni të kishin hegemoni mbi kishën. Ata gjetën një pretekst për të vendosur këtë hegemoni dhe të ndihmuar nga disa episkop heretik dhe frekatsak, keq interpretuan porosin që Zoti i dha Mojsiut. Mos bëj idhuj, pra mos pikturo gjërave që janë në qiell, në tokë, në ujë dhe në tokë, dhe statuja dhe mos ju fal atyre. Kështu që ata thanë që nderimi i ikonave është një idhujtari. Ky pati edhe një ndikim nga ndikimi i fesë islame, e cila po vinte nga lindja dhe në fesën islame ishte e ndaluar pikturimi i figurës njerëzore vetëm atyre floreale. Prandaj, këta perandor të ndikuar nga kjo frymë gënjeshtare, por që ndikuan dhe tek episkopët servir, frikacak dhe të pabes, si tham, në këtë sinod heretik vendosën të heqin ikonën nga kishën, nga vendet publike, nga shtëpitë e besimtarëve. Dhe filloi një sulm i paparë deri në atë kohë, duke konfiskuar ikonat, duke djegur ikonat, duke lyer me gëlqere muret e kishave dhe u bë një masakër e artit të ikonografisë. Ne shqiptarët këtë mund ta kuptojmë sepse ne kujtojmë se në vitin 67, filloi edhe jo vetëm mohimi i besimit, por dhe prishja e institucionit kishtar dhe po ashtu edhe arkitekturës dhe ikonografisë. Dim që u shkatruan vepra arti shekullore, u lyen mure me gëlqere, shumë piktura ikonografike u dogjën, u shkatruan, u konfiskuan e tjera e tjera. Pra u bën një masakër e madhë. Dhe sot ne shikojmë çfarë dëmi të madhë u bë artit dhe kulturës, jo vetëm të kishës, por dhe të vendit. Peshkopët në atë kohë që ishin në presion e fort të perandorve ikonoklast, tham që dënuan zyrtarisht me vendimin e këtij sinodi heretik nderimin e ikonave. Dhe po ashtu bën impresion të gjithë ata besimtarë të cilët i nderonin ikonat dhe nuk pranonin ti dorëzonin. Madje dhe viteve 762-775, kemi një lloje persekutimi tashmë dhe fizik ndaj ikonodulve, ndaj atyri që nderonin ikonat, dhe me qindra, me mira të kështerë, murgesha, u burgosën, u torturuar, madje u vranë dhe kjo quhet dhe periudha e gjakut. Mbrojtësit më të flakë të nderimit të ikonave në atë kohë ishin etrit e shenjtë Shën Joan Damaskinoj dhe Shën Theodor Studiti dhe shumë të tjerë që i pasuan ata. Ata mbroheshin në doktrinën e tyre në nderimin e ikonave se pika qendrore e besimit të krishterë është se fjala u bë mish dhe banoi ndër ne dhe ne pam lavdin e tij. Këto janë fjalet e ungjillorit Johan në kapitullin e parë të ungjillit, vargu 14. Por, pavarësisht se pati shumë kundërshtime nga këta perandorë që erdhën në rradhë, por dhe nga disa peshkop të pabes, frikacak dhe servil, përsëri e vërteta triumfoi. Në vitin 787, gjatë mbretërimit të perandorës regjente Irena, e cila ajo ishte një ikonodule e fshehtë, mbas vdekjes së perandorit, atëre u mblodh një sinod në Nikea i cili, ndryshe nga sinodi më pashëm, përcaktoi legitimitetin dhe nderimin e ikonave në kishë. Ky sinod është quajtur dhe sinodi 7 ekumenik dhe ndoqi ky sinod teologjinë e Shën Joan Damaskinoj. Vendimi i sinodit afirmoi se ikonat mund të bëhen, mund të nderohen, por jo të adhurohen.
Të gjithë peshkopët e sinodit arsyetuan se thelbi vërtet i besimit krishterë është mishrimi i birit të fjalës Perëndisë në trup njerëzor. Perëndia, si qenie ynore me të vërtetë është i padukshëm, por në Isu Krishtin, birin e Perëndisë që u bë bir njeriu, Perëndia u bë i dukshëm siç na thotë Dëshën Joani. Kush më ka parë mua ka parë Atin. Këto janë fjalët e Krishtit. Kur mohen në kish pikturimi dhe nderimi i ikonave, mohet dhe njerishmëria e vërtet e Isuit, pra njerishmëria e Krishtit bëhet një fantazm. Gjithashtu mohet që nëpërmjet Zotit Jezu Krisht, Shpirti i Shenjtë, që është dhënë njerëzve si them nga Ati nëpërmjet Birit, nuk mund t'i prek pra njerëzit dhe nuk mund t'i shëndrojë ata dhe nuk mund t'i shëndrojë ata në ikon dhe në ngjashmëri me Perëndin. Kështu sinodi vendosi se kundështimi i ikonave të shenjta është kundështimi i faktit të shpëtimit nga Perëndia në Krishtin dhe në Shpirtin e Shenjtë. Perëndia dhe Shpirti i Shenjtë nuk mund të pikturohen në mënyrë antropomorfike, pra në mënyrë njerëzore, kurse Krishti, Theotokos, Zonja Ylince, shenjtorët mund të pikturohen në formë ikonografike, sepse ata tregojnë realitetin e shpëtimit të njerëzit për Perëndisë. Teologu i madh i kishës, pra Shën Joan Damaskinoj, tha, vizatimi i Atit të padukshëm është mëkat, kurse Krishtin që u bë njëri dhe jetoj mundimin midis njerëzve, mund ta vizatojmë dhe nuk mëkatojmë. Këtë e thekson dhe shkurtoria e festës të dielës së ortodoksisë në librin e triodit lexojmë. I papë shkruaj fjalë dhe Perëndi, u mishërua prej tij o Zonjë Ylince, dhe e restauroi dhe ringjalli njerin e rrëzuar dhe i dha prap bukurinë e perëndishme, por duke treguar shpëtimin përsëritim historinë me fjalë dhe me vepra dhe këtu e ka fjalën edhe nëpërmjet ikonave. Ikonat tregojnë shpërfytyrimin, metamorfozën dhe shëntrimin e vërtetë të njeriu dhe gjithë krijimit nga Krishti dhe në Shpirti i Shenjtë. Imazhet, ikonat mund të nderohen në kishë meqense nderimi i bër imazhit ngrihet tek prototipi i saj dhe ai që nderon një ikon adhuron personin ipostazën e të pikturuarit, pra të vetë Zotit Isu Krisht. Sinodi bëri pohimin e mëposhtëm rreth Krishtin lidhje me nderimin e ikonave. Le ta dëgjojmë sepse është shumë i rëndësishëm edhe për ne sot. Pra, përfaqësuesit e sinodit, episkopët e shenjtë thanë: ne mbajmë të pandryshuara traditat kishtare që na dhënë me shkrim apo me gojë, njëra prej cilëve është pikturimi i ikonave, e pranueshme në historinë e predikimit të Ungjillit, një traditë e dobishme, në shumë drejtime, po veçanërisht në këtë që mishërimi i fjalës së Perëndisë ishte real dhe jo thjesht një fantazi, sepse kjo ka rëndësi dhe kuptim reciprok. Prandaj, ne përcaktojmë me sigurinë e saksisë më të madhe që ashtu si figura e kryqit të çmuar dhe e dhënës, po ashtu dhe imazhet e nderuara e të shenjta, duhet të vijnë në kisha të shenjta të Perëndisë për të nderuar. Pasi sa më shumë që ato të shihen në paraqitjet e tyre artistike, si ikona e Isuit, Ylinces e ëngjëve shenjtorëve, aq më shumë njerëzit do të kuptojnë prototipet e tyre dhe do t'i dëshirojnë ato me zell. Në këtyre ikonave duhet t'i jepet përshëndetja dhe nderimi më i lartë, jo adhurim, që i përket vetëm natyrës synore, por këtyre duhet i afrohet temjan dhe kandil, sepse nderimi që jepet ikonës i jepet në fakt asaj që përfaqëson apo paraqet ajo ikon. Pra, ky është një pjesë nga vendimi i sinodit të 7 ekumenik. Mbas sinodit të 7 ekumenik në 787-ën, sulmi kundër ikona vazhdoi akoma, sepse erdhën perandorë të tjerë të cilët nuk i nderonin ikonat, por përfundimisht mbaroi më 11 mars në të dielën e parë të kreshmës së vitit 843 pas Krishtit. Ku perandoresha Theodora, regjente, me në krye patriarkun Metodin konfesor, bëri të mundur vendosjen përfundimtare të ikonave në kishë, dhe që nga jo kohë ikonat janë në kishë dhe nuk janë hequr nga kisha. Të dashur më Krishtin, sot do të flasim në lidhje me ikonën dhe pikturën fetare. Ikona në vetvete është një pikturë e shenjtë, po jo një pikturë fetare, dhe këtu duhet i dallojmë. Ikona ka karakteristikat e veta dhe kanonet, pra rregullat e saj që nuk përcaktohen nga arti i një shekulli, apo veçantitë e një stili kombëtar, apo të autorit që i bën, por është një ikon, një shëmbëlles për këtë jetë,
e shenjtë e Zotit Jezu Krisht, të shenjtë, zonjë shëmëri, shenjtorve, ikona është një shprehje e ekonomisë synore që përmbledhet në doktrinën e kishës ortodokse që thotë sipas Ungjillit, dhe fjala u bë mish dhe banoi ndërnet dhe ne sot ditëm lavdinë e tij, si lavdia e të vetëm lindurit të Atit plot hir dhe të vërtet. Dhe sipas shën Athanasit të Madh, Perëndia u bë njeri që njeriu të bëhet Perëndi. Për kishën ortodokse, ikona është një gjuhë artistike që shpreh Ungjillin, dogmën dhe traditën e saj, po aq mirë sa dhe fjala e shkruar dhe e folur. Ajo është teologji e shprehur me forma e ngjyra dhe simbole që besimtarët e perceptojnë me anë të shikimit. Ka një ndryshim të madh mes një ikone ortodokse dhe një pikture fetare. Një ikonat ortodokse, Zoti Jezu Krisht paraqitet gjithmonë me një fytyrë të ngjashme me shumë pak ndryshime nga autorët dhe shkollat ikonografike, kjo fal traditës së transmetuar në përshekuj deri më sot. Pra, figura ose fytyra e Krishtit nuk ka pasur ndryshime të mëdha në gjithë rrjedhën historike të ikonografisë. Pra, siç janë bërë ikonat në shekullin e parë, ashtu vazhdojnë në 2-ën, 3-ën dhe siç jemi në shekullin e 21. Kisha apostolike që prej shekullit të parë pas Krishtit ka pasur një nderim të veçantë për imazhin e Krishtit dhe imazhi i Krishtit është stampuar nga vetë Krishti dhe tradita kishtare na thotë se ai e la fytyrën e tij, ikonën e tij tek peshqiri i Shën Veronikës, që siç dim ajo shkoi për të fshirë djersën dhe gjakun e fytyrës së Isut kur ai po ecte rrugës së Golgothas. Dhe Krishti mori peshqirin e Shën Veronikës dhe e vuri në fytyrë dhe atje mbeti e stamposur fytyra e tij ose ikona e tij. Ky imazh i shenjtë që u nderua nga të krishterët në Konstantinopoj për shekush, por që u mor pasaj nga kryzatat dhe nuk dihet vendodhja e saj sot. Shën Veronika nderohet dhe si mbrojtësja e fotografëve, sepse si thash ishte e para ajo që mori foton ose si mund ta themi, por ose ikonën pamjen e fytyrës së Isuit. Sipas traditës, para imazhit që mori Shën Veronika, kemi dhe një imazh tjetër që Krishti e la për kryetarin e Edesës, Avgar. Sipas sinaksarit, që ne kujtojmë me 16 gush, transferimi i Shamisë së Shenjtë, na thuhet se Avgari dëgjoi për famën e Isuit dhe mrekullit e bëra për ti, dëshironte që të shkonte të takonte në Jeruzalem për të parë me sytë e ti Isuin. Por kjo ishte pamundur për shkak të një sëmundje të rëndë që e mundonte, atëre Avgari, në përmjet një burri të quar Anania, i dërgoi një letër Krishtit në cili i luti të shkonte dhe të shronte pasi kishte dëgjuar për mrekullit e ti në Jeruzalem dhe Izrael. Gjithashtu, Avgari porositi Ananin, që ishte edhe piktor, të përshkruante lartësin e trupit, ngjyrën e flokëve dhe fytyrën e tij të shenjtë, sepse donte të bënte pra këtë imazh të Krishtit. Anania, pasi arriti në Jeruzalem, i dha Zotit Jezu Krisht letrën e dërguar nga Avgari dhe vështroi me kujdes fytyrën e tij. Por më pas hipi mbi një gur të lartë, sepse ishte pamundur të shikonte dhe dallonte qartë për masat e Isuit dhe ato si themëm fytyrën e ti, se dhe nuk mundet do ta pikturonte. Atëre Krishti, i cili një të fshetat e se cilit, duke parë qëllimin e përzëmër të Ananis, kërkoj uj për të larë fytyrën dhe një peshqir për të fshirë. Dhe për që dimbi peshqir mbeti ikona e fytyrës të ti të shenjtë. Duke adhën Ananis i tha, jepja këtë ati që të dërgoj, gjithashtu i shkoj një letër Avgarit në cilin i thuaj, i lumur je ti Avgar, sepse pa më parë besove të kun. Avgari e mori këtë imazh të Krishtit dhe vendosi në portën e qytetit dhe urdhëroi që kushdo që të hyjë në këtë portë duhet t'i falet të nderoj ikonën. Më vonë, në shekullin e 7, ishte dëshira e Perëndis që ky peshqir, që quhet peshqiri i shenjtë, imazhit të Zotit Krisht të vendosej në Konstantinopoj. Mbreti atërshëm Romanoi bëri çështë e mundur që për ta realizuar këtë, vlen të përmendet se u bën shumë mrekulli kur u spostua pra ky imazh i shenjtë për në Konstantinopoj dhe këtë kemi në sinaksarin e kësaj ngjarje. Po ashtu,
ne kemi edhe një imazh të fytyrës së Isut që ka mbetur në sindomin ose në qefinin e Krishtit, që qefini është ajo rroba ose që umbulua trupi i tij, por që mbeti në varr mbas ngjatjes së Isut. Dhe aty pra ishte si të me stamposur fytyra i Isut. Më vonë, sindomi që ishte në Konstantinopoj u mor nga kryshtarët dhe sot ndodhet në Torino të Italisë. Sipas teknologjisë moderne të fotografisë, u arrit që imazhi negativ që paraqet sindomi të kthehet në pozitiv dhe ne ka dalë fytyra e vërtetë e Isut, e ngjashme me atë fytyrë që pak a shumë na paraqesin ikonografia ortodokse. Ajo që duhet të dim është se ikonat e para i ka bërë apostulli dhe ungjillori Luka, i cili kishte dhe shumë hire, jo vetëm si apostull, dishepull, por ishte dhe mjek, ishte dhe piktor. Ai pra, tradita na thotë ka bërë ikonat e para, dhe këto ikonat para të Krishtit të rshenjtës dhe të apostullëve, ai i çoi tek e të rshenjta Vigjesha Zonja Shëmari dhe thuhet që e të rshenjta Vigjesha Zonja Shëmari i pëlqeu këto ikona, i bekoi dhe tha, hiri e ati që lindi prej meje, kalof të këto ikona të cilat do nderohen. Dhe sot ne kemi edhe disa ikona nga apostull dhe ungjillori Luka, të cilat e janë ikona mrekulli bërse, përqojnë hir dhe bëjnë mrekulli tek ata që vinë fale me besim, ato nxjerrin miro të shenjtë, vaj aromatik, vin arom dhe shumë njerëz që vin dhe falen atje ndjen një prezencë të hirit të Perëndis dhe kjo patjetër përkthehet në qetësi shpirtërore, në shërim dhe në mrekulli. Konkretisht në ikonat ortodokse, po ta shikojmë figura e Krishtit është e një llojit, ai shfaqet zakonisht me flokë në ngjyrë afërsisht të kuqërën, të mbledhura, pothuajse, simbol i Nazarenit, i vigjërisë dhe i përkushtimit të plot ndaj Perëndis. Mbas portretit të Krishtit është aureola, simboli i dritës së pakrijuar të Zotit ose i hirit të Shpirtit Shenjtë, dhe brenda aureolës është iniciuar kryqi, shenja e birit të njeriu, siç na thuhet Ungjilli sipas Mateut, dhe brenda kryqit janë gjithmonë shkronjat OON, që do thotë Un jam ai që jam, pra është emri i Perëndisë që zbulua Mojsiut në malin Sinai. Gjithmonë, pashtu gjendet dhe shkronjat Alfa dhe Omega, që simbolizon përjetësin dhe hynin e Krishtit, si që a i thot, unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi, i pari dhe i fundit. Në ikonat ortodokse, në të dy anët e portretit të Krishtit, që është një portret i një buri 30 vjeçar, dhe jo një qunaku, por një buri me mjekër, dhe gjendet simboli Isu Kristo, që janë inicialet e emrit të Isu Krisht, dhe këto na tregojnë se ai person është vet Isu Krishti, biri i Zotit dhe biri i njeriut. Të dashur më Krishtin, patjetër një ikon ortodokse e Krishtit duhet i ketë patjetër këto iniciale. Në të kundërtën, nëse nuk i ka këto iniciale, ai mund të jetë çdo kush atje, por nuk është Krishti. Dhe kështu pra paraqitet në kishën tonë ortodokse, figura e Krishtit, portreti i tij, por edhe figura e tij paraqitet në mënyrë ikonografike me disa rregulla shumë strikte. Gjithmonë torsi ose trupi i Krishtit paraqitet me dy rroba, me dy ngjyra, ngjyra e kuqe dhe ngjyra e blu në jeshile. Ngjyrat simbolizojnë dy natyrat e Krishtit, pra ai ishte një person me dy natyra hyjnore, që them simbolizon nga e kuqja, sepse Perëndia është zjarr që konsumon, kurse mori dhe natyrën njerëzore që simbolizohet me ngjyrën e blu dhe jeshile. Po ashtu, Krishti gjithmonë ka në kraun e tij djathtë një shenjë që quhet shenja e shërbëtorit. Pra, ashtu si thot edhe profeti Isaia në lidhje me Krishtin shërbëtori i Perëndisë. I bindur deri në vdekje kryqin, na thot apostull Pavlin letrën drejtuar Filipianëve. Prandaj, kështu paraqitet të dashur më Krishtin ikona dhe figura e Krishtit. Në qoftë se juve do të shkoni në një vend dhe do të shikoni një burr që ngjan Krishtit, por nuk do të shikoni këto konvencione, pra nuk do të shikoni aureolën,
kryqin, O-N, Isu Kristo, nuk do qikoni dhe mënyrës se si paraqitet rrobat e ti me dy ngjyra, po ashtu nuk do qikoni dorën e ti, e cila ka një vendosje të veçantë të gishtrive që me anë të gishtave jepet emrit i Isu Kristo, që ai bekon në emrin e ti dhe në dorën tjetër mban ungjillin, ai nuk është Krishti. Mund t'i ngjajë, por nuk është Krishti. Dhe sot ka shumë figura ose piktura të tilla, por që ne të krishterë ortodoks nuk i nderojmë ato sepse për ne nuk është Krishti. Ne njohim Krishtin ashtu si na i paraqet kisha në ortodokse me ato konvencione dhe me atë kanon të pikturimit. Po ashtu, vim dhe për ikonën e tërshenjtë vigjeshe zonja Shëmari. Gjithmonë, duhet dini se e tërshenjta vigjeshe zonja Shëmari paraqitet në kishën tonë ortodokse një grua embulluar gjithmonë me një rrobë të kuqe. Dhe rroba e kuqet është simboli i hirit, pra ajo quhet dhe është hir plote, ashtu si e përshëndetit dhe kryengjit i Gabriel, duke thënë gëzoi plote, Zoti është bashkë me ty. Po ashtu, ajo ka dhe një ngjyrë tjetër pak, një ngjyrë jeshile në blu, që tregon dhe natyrën e saj njerëzore. Pra natyra e saj njerëzore umbulua me hirin e Perëndisë që si thash simbolizohet me të kuqe. Gjithmonë në krah të figurës së saj, paraqitet Maria Theotokë, do me thënë paraqitet inicialet e emrit të saj, dhe për në treguar se ajo është hylindëse, ashtu si që vendosi sinodi i tretë ekumenik, që e quajti hylindëse, jo njeri lindëse, por Maria Theotokë, Maria hylindëse. Dhe si dhe shenjë Qirili, tha, biri Perëndis dhe biri njeriut është një birë dhe ky lindi nga Vjegjeresha Mari. Në ikonat ortodokse të tërshenjtë të Vjegjereshës zonja Shëmari, koka dhe këmbët e saj, siç thash, janë gjithmonë të mbuluara dhe po ashtu do të shikoni se në supet e saj, në të djathtë dhe në të majtë dhe në kreun e saj ka yje, janë tre yje, këto yje simbolizojnë Vjegjerinë e saj, vigjerin e saj para lindjes, vigjerin e saj në lindje, vigjerin e saj në bas lindjes. Ashtu si dhe sinodi 5 ekumenik e përcaktoi si gjithmonë të virgjër. Pra, ajo ishte vigjeresh para se linte, por edhe kur ajo mbeti shtazan nga shpirti shenjë nuk ju dëmtua vigjeria, pra fjala e përëndisyri brenda saj dhe nuk dëmtoj vigjerin, por dhe kur lindi, birën e saj dhe si birë njerë ju, prap ajo nuk ju sënua vigjeria. Kështu që është vigjeresh e përjetshme dhe këtë ne e përfaqësojnë këto tre yje. Gjithmonë ajo ikonizohet me Krishtin fëmijë në dorën e saj, në prerjen e saj dhe duke treguar me dorë drejt atij, por të na thënë se shpëtimi nuk është tek mua, shpëtimi është tek biri im. Dhe gjithmonë zonja Ylince e paraqet pra veten si një ose në mënyrë ikonografike paraqitet si një vajzë dhe gjithmonë si thash ajo na drejton tek biri i saj. Dhe po ashtu foshnja nuk paraqitet si një foshnje e vogël, siç zakonisht janë foshnja, por si një fëmijë i rritur, pra një fëmijë me fytyrë të rrituri. Jo më kot ikonografi ortodoks e paraqit në këtë mënyrë për na treguar përjetësinë e Krishtit, se vërtet ai u b biri virgjeshës. Pra u bë njëri, por a ishte për para se të bëj njëri, pra ishte biri i Perëndis, për para jetëve. Kështu që na paraqitet në këtë që duket një lloj kontrasti, një tru fëminor me një fytyrë të rrituri. Sepse, mbani mend, kur judejt e pyetën Krishtin, ende nuk je 50 vjeç dhe e pe Abrahamin, atër Jesu ju përgjeq. Me të vërtet, po i them, para se të ishte Abrahami, unë jam. Pra, unë jam Perëndia nga përjetësia. Po ashtu tek letra e Kolosianëve lexojmë, ai është shëmbëllesa e Perëndisë së padukshëm, i paralinduri para çdo krijese, sepse në të u krijuar çdo gjë në qiell e në dhe, çka shihet e çka nuk shihet, qoftë fronet, qoftë zotrimet, qoftë principatat, qoftë pushtetet, gjithçka u krijuar me anë të tij në për të dhe për të. Ai është para çdo gjëje dhe çdo gjë qëndron në të. Pra, tregon përjetësinë e Krishtit. Në kishat ortodokse gjithmonë zonja Ylince ikonizohet me birën e saj, pra
për na drejtuar tek ai, dhe ajo është dhe simboli I kishës që na çon tek Krishti, por e vetme gjithmonë paraqitet kur është poshtë kryqit, ashtu si na tregohet në Ungjill dhe skena e kryqit që poshtë kryqit ishte nëna e Jesuit dhe gratë mirapruse dhe në krahun tjetër ishte Shën Johani apostull dhe ungjillor. Çdo imazh tjetër në lidhje me Zotin Jezu Krisht, me lidhjen në lidhje me Virgjëshën Mari, por nuk I ka këto konvencione që tham pak më përpara, patjetër që për ne mund të jetë një pikturë, mund të jetë një burr, mund të jetë një grua, por asnjëherë nuk mund të jetë Krishti dhe Tërshenjta dhe asnjëherë nuk përdoren në kishën tonë ortodokse, për nderim, për funksion liturgjik. Prandaj kisha ortodokse është shumë konsekuente për të ruajtur të gjithë kanonin, rregullin se si pikturohet dhe paraqitet figura e Krishtit e Hyllincës. Por edhe diçka tjetër. Mënyra e ikonografisë në trajtimin e fytyrave dhe gjymtyrëve të personave që paraqiten është ndryshe nga një pikturë fetare. Për shembull, drita në ikon nuk na vjen nga jashtë, siç vjen zakonisht në piktura, por vjen nga brenda, buron nga brenda, pra nuk është një dritë artificiale që na paraqit piktura, por është një dritë e hirit të Perëndis që vjen nga Perëndia dhe futet brenda personit dhe e shenjtëron personin. Kjo mënyrë ikonizimi I dritës paraqet hirin e Zotit tham, që e shenjtëron personin që erdhi nëpërmjet njerëzimit të birit Perëndis bërë bi njeriu dhe pasaj kaloi dhe tek njerëzit të Virgjëshës Zonja Shëmërisë I plotë, dhe të gjithë shenjtorët, të cilët arritën të shenjtërohen dhe të hynizohen dhe të bëhen krishtër, të bëhen bi të adaptuar të Perëndis. Shmangja e simbolikave dhe kanoneve në paraqitjen e një ikone ka filluar në shekullin e 15 në atë që quhet edhe periudha e rilindjes. Kemi një lloj liberalizimi në Perëndim, ku u shfaqën shumë artistë të famshëm, por që filloi një lloj kapërcimi I gardhit të këtyre rregullave kanonik të paraqitjes të një pikture të shenjtë fetare. Dhe kështu në këtë kohë mjeshtra të mëdhenj si Da Vinci, Michelangelo, Raffaello e tjerë bën figurën e Krishtit dhe Shëmërisë, por I hoqën konvencionet, dhe hoqën dhe të gjithë këtë mënyrën e pikturimit, mënyrën e paraqitjes dhe mund themi se na dha një Krisht tjetër dhe një Shëmëri tjetër që për ne nuk janë Krishti dhe Shëmëria. Ato quhen edhe si piktura fetare, por për neve të krishterë ortodoksë, duke mos mohuar bukurinë e tyre artistike, ne nuk I quajmë piktura fetare të shenjta për t'i nderuar aq më tepër për t'i përdorur në shërbesat fetare, si them, në shërbesën liturgjike të kishës, sepse për ne nuk është Krishti, nuk është Shëmëria, dhe ndryshimi I këtyre kanoneve si një inovacion në Perëndim riktheu në një mënyrë si them të pashmangshme mënyrën e pikturimit në formën pagane ku paraqiteshin perëndit në formë njerëzore, pra këto perëndit të cilët ishin gjysmë perëndi, gjysmë njerëz, edhe të zhveshura, të cilët krijonin kontakte edhe me njerëzit. Dhe kështu që kjo u guxua edhe te figura e Krishtit dhe figura e Tërshenjtës, duke paraqitur ata si njerëz normal, dhe të cilët kaluan dhe në kufin e blasfemisë. Kjo mënyrë e çiltër, në thonë se e artit, jep të drejta tundusit, pra të ligut, të përfitoj nga ky lloj pikturimi mishor I personave shpirtëror dhe të shenjtë, siç edhe ëngjit, që të cilët u paraqiten në të zhveshur nudo, I kemi këto në këto pikturat dhe agjografinë ose pikturat murale, më mirë të themi, në kishat e Perëndimit në këtë kohë, pra në kohën e rilindjes të më vonë, dhe këtu na krijon një mendim si them tundues dhe blasfemues. Pra, kemi një risjedhje të paganizmit, të mënyrës së pikturuarit në formën pagane të atyre perëndive të zhveshura dhe tunduese. Duhet dim se piktura fetare pasuron botën që ndjejmë mendimet dhe sentimentet e saj dhe ndjen perëndin krijues sipas këndvështrimit të ikonës së njerëzit, kurse arti liturgjik, ikonografik, nuk ka për qëllim të mallëngjej të tjerët,
po të shpërfituroj dhe të rindërtoj çdo qenie njerëzore sipas ikonës së Perëndisë. Prandaj ka një ndryshim ndërmjet një piktori dhe një agiografi. Misioni i agiografit ose ikonografit ngjan shumë me misionin e priftit dhe sipas Shën Theodosit, prifti kompozon trupin dhe gjakun e Zotit me anë të lutjes, kurse tjetri ikonografi e paraqit me anë të ngjyrave dhe linjave. Pra, ikonografi ashtu si prifti na sjell përpara një realitet të Krishtit perëndinjëri, duke lënë çdo person ta ndiejë sipas karakterit dhe ndjenjës shpirtërore ku ndodhet. Prandaj, të dashur më Krishti, nuk është e lehtë për të bërë dikush ikonograf. Ikonografi nuk është një piktor, siç mund dalë një njerëz që ka një aftësi për të pikturuar dhe tani bën këtë pikturën fetare. Fatkesisht sot ka dhe kjo ka humbur shenjtërinë e ikonës dhe po dalin dhe shumë blasfemi dhe ikona blasfemuese, të cilat nuk duhen pranuar, nuk duhet pranuar jo vetëm kish, por edhe në shtëpitë tona. Dhe sepse këta lloj piktor, të cilët nuk e njohin teologjinë, nuk i njohin kanonet kishtare, thjesht kanë aftësi, imitojnë pra atë lloj ikonografisë që po fusin dhe mendimin e tyre, ndjenjësitë e tyre, konceptet e tyre, risit e tyre dhe ata ka përcen gardin, pra shkojnë në blasfemi. Prandaj, duhet pasur shumë kujdes të dashur më Krishtin në lidhje me kuptimin se çfarë është një ikon. Ikona është ajo që na e paraqet kisha ortodokse sipas traditës dhe kanoneve. Ndryshe ajo nuk është një ikon, është një pikturë, është një pikturë thjesht për të zbukuruar sallonet, ekspozitat, por jo një ikon për të falur si një mjet ndërmjetues tek Perëndia, për të shenjtëruar nëpërmjet shikimit mendjen tonë. Prandaj në ortodoksët nuk duhet i përdorim këto piktura për nderim dhe lutje, as në tempull, as në shtëpi, por të dëruajmë traditën shekullore ikonografike ortodokse të bërit dhe të nderuarit ikonës që është tregus i shkëlqyer me anë të vijave, formave, ngjyrave dhe simboleve së vërtetës së madhe teologjike se Perëndia u bë njeri që njeriu të bëhet Perëndi. Këtu pra të dashur më Krishtin, mendoj që ta mbyllim edhe bisedën për sot, miru takoshim në takimin e ardhshëm, ju uroj kreshën të leta dhe Pashkat na gjej të ndriçuar dhe të gëzuar. Amin.